Përgjime dhe dosjes 339 kanë faktuar se Vagjush Dako është komunikim të vazhdueshëm me banda para, gjatë edhe pas gjedhjeve, duke shkumbyer me ta pasuri dhe pushtet, votat e blera në tepsinë e Edi Ramës. E deri tani janë publikuar vetëm 3%, të cilat janë vetëm maja e icebergut e provave se Vagjush Dako e qeverisë Durrësit me bandat më të rrezikshme. Njësoj si Edi Rama, i cili qeverisë vendin me krimin organizuar. Vagjush Dako duhet të arrestohet pa unes, sepse faktet e krimit elektoral të Vagjush Dakos janë mëse qartë.